Leti, shiko majtas. Më mishkojmë të vizat e bardha për të kaluar rrugën. Ua, një qenush i vogël i braktisur. Sa i mirë qenka. Mami, a mund ta marrim në shtëpi? Të lutem. Më parë duhet të interesohemi se mos i ka humbur dikujt. Shkollë. Ndërtesë. Ëmbëltore. Kinema. Librari. Bank. Stacion autobusi. Ndriçues. Policë. Semafor. Rrugë. Trotuar. Via të bardha. Vetur. Autobus. Biçiklet. Unë jam Rokishka e Kolibri Digital, në adresa tona.